footnotes. Să nimeni de fundul face. Click at the end of the text you want to footnote. Cliconi na fundul textului ce doni te vendosni să nimeni. Go to the main menu and click on the insert menu. Shkoni tek menuja kryesore dhe klikoni tek insert. Click on reference. Klikoni tek reference. Click on footnote. Klikoni tek footnotes. Shënim në fund të faqes. The footnote and endnote box opens up. Kutia e footnotes dhe endnotes hapet. Click on either footnotes or endnotes. Klikoni tek opsioni footnotes ose endnotes. Click on bottom of page or below text. Klikoni në fund të faqes ose në fund të tekstit. Click on the format options you want. Klikoni tek opsionet format që dëshironi. Click on apply changes to this section or to the whole document. Klikoni në apply changes to this section or ose whole document. Klikoni ndryshime në këtë sektor ose në të gjithë dokumentin. Click on insert. Klikoni tek insert. Type the footnote. Shkruani shënimin në fund të faqes.